Infermieret e pavionit infektiv në pediatri kanë zgjedhur ta festojnë këtë ditë ndryshe nga kolegët e tyre duke dhuruar gjak. 12 maj është dita ndërkombëtare e infermierit dhe gjatë kësaj dite promovojnë vlera dhe puna e infermierëve. Pas situatës të krijuar nga koronavirus, edhe numri i dhuruesve të gjakut ka qenë i ulët. Për këtë arsye, këto infermiere janë sensibilizuar për të dhuruar gjak. Kryeinfermiera Silvana Bogdani na jep një mesazh në këtë ditë të veçantë. Duke menduar se sot është dita ndërkombëtare e infermierëve, për të përcjell një mesazh sensibilizues për të gjithë të tjerët, sidomos për personelin shëndetësor, dhe duke dhuruar gjak, shpëton një jetë.